Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur sërish projektin e ri të stadiumit. Në rrjetet sociale, lideri i mazhorancës Rama ka postuar një artikull nga vendi i fqinj Italia. Italisë. Ja dhe prestigjozja Corriere della Sera plot fjalë të mira për Tiranën, kullat stadiumin e ri i frymën e transformimit, shkruan kryeministri Rama në Facebook. Në shkrimin me titull Kulla e stadiumeve ambicia e Tiranës, gazeta italiane vendos në duke ndryshimet që ka pësuar Tirana, një element që theksohet në shkrim është përkatësia italiane e arkitektve që kanë projektuar stadiumin aktual dhe atë të, të ri, si edhe të gjithë qëndrën e tiranës. Një arenë e re për komptarën që forcon lidit arkitekturore me Shqipërin, thekson artikulli.